që besoj është i rëndësishëm për të filluar ditën apo. Është gjë më e rëndësishme për mua atë paktën, nuk e di, nuk e nis ditën pa par kushtet. Mirëmëngjes. Sot nuk është se ka shumë rëndësi kashi apo s'kashi. Dje ishte shumë e rëndësishme, por sot që mbrëm ka patur rrëveshjeva të shkurtra në një pjesë konsiderueshme të territorit shqiptar, kryesisht në zonat jugore dhe në qendër dhe më pak në veri. Megjithatë, dhe dita e sotme, pjesa më e madhe e ditës së sotme mbetet me vranësira, me prezencë e herpasershme të rreshjeve. Sërish dhe gjatë ditës së sotme rreshjet janë më të fokusuara në zonat jugore, më pak në qendër dhe akoma më pak në zonat veriore, përjashtuar skajin veriori i cili do të ketë gjatë ditës së sotme rrëveshjeva të shkurtra. Ajo çfarë vlen theksohet sot është fakti që në orët e pasdites, dhe pse në sasi të pakta, zonat malore do të kenë rreshje dëbore. Sasi të pakta, por rishfaqet dëbora në këtë datë 15 mars. Përsa i përket vlerave termike, ka patur një rënje të lehtë të vlerave termike të mëngjesit, kryesisht në zonat malore, ku ka patur shfaqje të rreshjeve të dëborës që mbrëm gjatë natës, ndërsa në mesditën e sotme ne presim 3 apo 4 gradë rënje të temperaturave të mesditës në të gjithë territorin shqiptar, në zonat verilindore dhe juglindore, kryesisht në zonat malore, termometri do zbresë dhe me 5 apo 6 gradë më pak krahasuar me një ditë më parë ku theksojmë që maksimumi ishte shumë pranë 23 gradëve, ndërsa sot presim jo më shumë se sa 18 gradë Celsius. 10 gradë maksimumi në zonat malore, rreth 18 në zonat të izoluara të shtrirës perëndimore dhe bregdeti rreth 16 gradë, duke qenë se do të ketë vranësira të shpejta dhe rreshje të herpashershme, vetëm vonë mbrëmje presim përmirësim të situatës së motit, drini dhe ulona sot. Një ditë gri, urët keni zgjedhur. Urët keni zgjedhur ndonjë këngë? Kemi zgjedhur një këngë tani. Gjithë pas të kalojmë aty në gjithë Shqipërinë ashtu motit. Një këngë që të ngri pa humor. Po. Në gjithë Shqipërinë është kështu prap si po thonë. Dëgjon? Ma dëgjon? Jo, të këngë. Jo, se më ambitë, po më shqetëson, prandaj. Ma dëgjon? Po, jo, po po të pyesnim tani. Ajo ishte e ka mundit e kënga ndoshta i ka thënë dikush se cila është kënga dhe. Jo, absolutisht jo. Thjesht edhe në Grim Kërkova duan një këngë ritmike, sa do të thotë na vetë ndihemi ndryshe. Se çfarë këngë ritmike? Po po jo, po të pyesnim ndoshta. Jo, po pyesim, a është kështu në gjithë Shqipërinë është? Po në gjithë Shqipërinë. Atëherë ju më dëgjoni mua kur shpjegoj motin. Sikur ta bëjë ndërroj shikues. Dita e sotme është gri, rreshit e pasheshme, rishfaqje dëbora. Pra, pa çadër sot nuk dilet. Çadra pa titër duhet. Pa, nuk është ndonjë shi wow gjatë ditës. Po nesër do të hapet kohë? Po, presim që nesër nga mesdita dhe në vim, thuaj si gjithë territori tjetë. Dhe pas ta kam përshtypjen do t'jenë për një kohë të gjatë me më të mirë, në këtë informacion do t'ua ofroj rreth orës 8-3 minuta, 8-4 minuta, besoj që do mund të patisë dhe atëherë. Dakor. S'kemi që bëjmë, do presim. Dhe...